raborë, kena tona botë e shimitën. Ka ardhë kryetari i bashkisë, në andi të hypi si dola unë, i thash ka ardhë, thash, ai s'besoi, unë i thash ke metër ujë në raborë. 12 e gjysë, kanë shku 1 metër ujë ma tepër. Kur është më shumë? 12 e gjysë natë. Na kam nimru kryetari i fshatit, hish një baktit, baktit si e kom bregut. I kena qu nelt, i kena vënd, na falem edhe stanë qeverisë, na kanë nimru, që baki si e kom. Me të djeni tu. Kena 100 dynym tokë mytën në grunë, as kërkush s'ka ardhë me na pa. As me kjo. I lëm, falem edhe s'pëton. Ka shku në adja gimbeci, atje ka pas, më do gjë. Deri të akli. E kam thë aklin me lapat, për me shku me djetë e bunë, se erdhi ushtria mori. Po mora bën edhe grush, që e ku i kam jetu. Edhe dorë zotit jetë. E kanë shu. Ndimimi është jo do më të gjysë natë, po në imu popullin, a voti. As i pikuj s'kena pas dhe mram në sham. Do më të gjysë kanë limru. Ishte i baki, ku mi e baki, do më të gjysë, Po dhe gjysë natë që kanë lemru. Do më të gjysë natë kanë limru. Kush e ka lemru? Që ti marrë? Kanë limru, pa vjen ujë, pa din ujë. Edhe atë e din shteti, e din qeveria, falem edhe s'pëtë, në kanë ardhë, në kanë marrë natë, në kanë qitë deri këtu. Shko mora bane edhe grusi, du i kam të lem se kam ratë. Banesat për mytën a keni? Banesat për zotin, abortet kanë. Banesat nuk e di ku i kanë një shpi. Abortet i kena të mëmytna. Po i ka i metër e gjysë, deri tu i kena abortet, mytën krejt. A, e kena mush me bakti, dash zoti qeveria, në votorin për këtë popull të vend. Atë e din. Janë që janë të mytë, atë grunë, janë 100 dynym tokë në bët vjetët mjellën. Faleminderit. Edhe ju faleminderit.